Një nën dhe një deve e vogël ishin shtrirë në një pemë. Deveja e vogël pyeti: "Pse devet kanë gunga?" Nëna u përgjigj: "Gungat ruajnë ujin për të mbijetuar në shkretëtirë." "Pse këmbët tona janë të gjata dhe këmbë të rrumbullakta?" "Ato janë për të ecur në shkretëtirë." "Pse çerpikët tonë janë të gjatë?" "Ato mbrojnë syt nga rëra e shkretëtirës." Deveja e vogël tha: "Nëse gungat ruajnë ujin, këmbët janë për ecje dhe çerpikët mbrojnë syt në shkretëtirë, atëherë pse jemi në kopsh zoologjik?" Aftësitë vlen vetëm në vendin dhe kohën e duhur.